Fatmir Limani ka dhëndur heqje nga posti zëvendësdrejtor në shoqërinë aksionare Elektranat e Maqedonisë së Veriut. Këtë ai e tha mbrëmë në Klik Plus, ndërsa para disa ditëve shpalli kandidaturën për kryetar të komunës së Kërçovës për zgjedhjet lokale 2021. Donë se gjatë gjithë kohës ka qenë në krah të BDI, sa i thotë se në zgjedhje do të kandidoj si i pavarur, ndërsa është i bindur se do të përkrahet nga të gjitha subjektet politike në Kërçovë. Jam i bindur, thellë, që edhe vetë strukturat e aleancës edhe të alternativës do të pronocohen pro kandidaturës të. Pse jeni ka qenë sigur? Banë të përfundoj? Pa tjetër. Unë ju tregova çfarë mendoj në ato. Leta mbaroj. Unë dua të shpreh megjithatë bindje. Pse mendoni që gjitha partitë do të mbështesin parezier? Unë mendoj. E para njerë do duhet të japin arsyen se pse s'duhet të jemi. Në rast se japin përgjigje pyetjes pse s'duhet të jemi, atëherë do të jetë logjike që ato të kenë kandidaturat e ty. Por Skender Xhepi nga koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa tha se ata do të kenë kandidatin e vetë jo vetëm në Kërçovë, por në të gjithë komunat shqiptare. Koalicioni Alianca dhe Alternativa ka mjaft kapacitet intelektual, organizativ, njerëzor që të ketë kandidat e vetë dhe besoj që nuk do ketë fare problem që të kemi kandidat në gjitha komunat shqiptare dhe të fitojmë tek ato. Pastaj se si do ndodhe radha e dytë apo raundi i dytë, ato do vendosin konform bisedimeve politike. Limani pret edhe përkrahjen e kryetarit aktual të Kërçovës, Fatmir Deharit. Unë nuk e di pse jam i bindur se jo nesër, po në periudhën vazhdim edhe vet Fatmir Dehari do të prononcohet pro kandidaturës tim. Televizioni 21 kontaktoi Deharin, por ai tha se do të përgjigjet në një moment tjetër për çdo fjalë që ka thënë Limani. Përveç Limanit, kandidaturën për Kërçovën ka paralajmëruar edhe Gjevdet Spahiu nga diaspora, i cili thotë se ka marrë dritë jeshile nga lideri i BDI-s Ali Ahmeti.